e ditën e sotme. Keni patur mbledhje të një pasnjëshme, të cilat kolegu ynë i ka raportuar gjithë Osman Staffa i ka raportuar të gjitha se çfarë ka ndodhur, po keni dalë në përfundimin se do të garoni për zgjedhjet e 14 majit me 21 kandidat të këtij grupimi, të Zotit Ali Bejaj ose të Partisë Demokratike ta quajmë kështu. Pse keni zgjedhur 21 kandidat dhe jo 61? E para më të vërtet ju e tha dhe vet, kjo është Partia Demokratike, jo, nuk është as Ali Bejaj dhe as dikujt tjetër. E drejtuar nga Zoti Ali Bejaj, tani ka një kakofoni gjërash në të cilat ne duhet t'jemi të kujdesshëm. Të paktën për ne, për mua, por edhe për legislacionin shqiptar, ajo është Partia Demokratike e Shqipërisë. Kemi dalë me kaq kandidat, pas një debati shumë të gjerë, pas diskutimi shumë të gjera, pas vramendjesh dhe ravgimesh të përditshme thuajse që nga data 4-5 e këtij muaji. Pra gati 20 kusur ditë debate për mënyrën si do gërëm këto zgjedhje. Debate brenda grupit? Brenda kryesisë. Zëra kundër? Brenda të gjithë, po themi, institucionet kryesore të Partisë Demokratike, kolegjit kryetarëve, grupit parlamentar të kryesisë Partisë Demokratike, por sidomos brenda kryesisë Partisë Demokratike, mund kanë qenë të paktën 30-40 orë debate, diskutime, kanë qenë me një lloj tensioni, por kanë qenë të gjitha shumë demokratike edhe të gjitha të nisura nga përpjekja si të jetë gjëja më e mirë që i vlen partisë, po i vlen në radhë parë vendit. Ka pasur tre opsione bazë. Opsioni i parë ka qenë që për shkak të tensionit të madh, për shkak të konfliktit të madh politik brenda Partisë Demokratike, në mënyrë që ne të mos i frymë këtij tensioni, në mënyrë që ne të jemi në mënyrë që opozita të jetë e fortë përballë Ramës dhe kandidatët që kanë dalë nga lëvizja e Foltorës dhe lëvizja e Zotit Medha, të mund të mos pengohen për nesh, të mos kandidojmë fare në asnjë prej bashkive, por të kemi vetëm garë për këshilltarët bashkiak. Ky zë ka qenë minorancë ky qendrim, por ka qenë i pranishëm vazhdimisht. Por ka qenë minorancë nga disa njerëz. U vërtu minorancë edhe në votimin që u bën në kryesi në momentet finale. Një opinion tjetër ka qenë që të dalim me kandidat në ato zona ku vetë kryesitë e degëve kërkojnë kandidatë, kanë nxjerr kandidat tashmë të cilët janë në garë. Ka pasur një opinion që ka thënë që të dalim në 61 degët. Pas debatesh, po them debate të shumë të gjata. Kthime dhe rikthime pas të debate, marrje në analizë dhe një për një, u votua, pardje në darkë, vonë natën, shumë vonë, në shumë isë dërmose, gati 6% e antarët kryesisë, që në të gjitha ato degë, ku Partia Demokratike e degës, pra ku dega për katëse, ka dalë me kandidat dhe kërkon të ketë kandidat, dhe e shikon që nuk do prodhoi konflikt madh lokale, nuk do prodhoi debate shërt madh, shërnajt madhe midis demokratëve, të dilet me kandidat. Pra ky është vendimi që u mor pra vendimi është marrë për këtë arsye, që të mos i fusim demokratët në luftë njëri tjetrin, të mbrojmë identitetin e Partisë Demokratike, të mbrojmë trashëgiminë e Partisë Demokratike, të mbrojmë vlerat e partisë që janë tek logoja, që janë tek ato institucione që ka sot, por ama në ato degë, vetë degë thon, ne nuk duam kandidat në këtë moment. Partia kryesia vendosi të dëgjoj degët. Zoti Zekti, ndjesit të ndërpres, do të shkojmë pak drejt për së drejti me kolegjin zgjedhor.